Na jena diaspor, na jena folk shit show. Na jena diaspor, na jena folk shit show. Folk. Na jena folk shit show. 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 Folk shit show. Yeah. Po. Opa. Wow, shkullën flok! Mirëmbrëma, ju përshëndesin nga show Fol Shqip. Mirëmbrëma gjithëve, guten abend, midrantë dhe sonte, si çdo javë tjetër bashkë me Marash Loçkën këtu, bashkë me mysafir tan ekskluziv. Sonte Marash do kemi emision interesant, dy personazhe apo siç i quaj unë, dy yje nga diaspora. Gjithmonë kur kemi mysafir ne i quajmë yjet diasporës, ambasadorët e diasporës shqiptare në Zvicër dhe më gjerë. Por sonte kemi dy intervista ekskluzive me dy mysafir që për herë të parë i kemi në Fol Shqip Show. Pra do më thonë 10 vite gati po thuaj se Fol Shqip Show, 9 vite. Po. Kemi përsëri mysafir ekskluziv. Dhe sonte do flasim për tema interesante, tema të mira, tema integruese, tema bashkëpunuese sociale dhe gjitha me radhë, ku pa tjetër që shikuesit tanë do kenë kënaqësinë për të na ndjekur dhe nuk e ndrojnë kurrë kanalin e radio televizionit Seni. Nuk e ndrojnë kur Fol Shqip Show, i kemi shikuesit besnik, i kemi cushar nga nëse veld, në gjithë botën shikojemi me televizion dhe me rrjetet sociale, gjithandej folshqip.ch në Facebook, folshqip.ch në Instagram, folshqip.ch në TikTok dhe Fol Shqip Show në YouTube. Miliona cushaurin nga nëse veld, bro. Kështu që vazhdojmë. Vazhdojmë me falenderimin e sponsorëve, si çdo javë. Si çdo javë dhe si gjithmonë. Faleminderit shumë Kompleksi Anesi. Der Anesi-Komplex in Makresch bietet auf 1000 Meter Höhe frische Luft, Ruhe und traumhafte Natur. Auf 80 Hektar erwarten Sie 50 moderne Villen mit hochwertiger Ausstattung, 24 Stunden Sicherheit und kompletter Infrastruktur. Die perfekte Verbindung von Natur und Luxus. Vielen Dank Kompleksi Anesi. Ja, shikoj tash ndërkohë që po flet për Kompleksi Anesin, zotëri Iliasi po e shikon dhe po e studion. Është shumë mirë me u bë komshi edhe zotëri Iliasi në Kompleksi Anesin, fshati më turistik në Gjilan. Më i mirë, më investuar, 270 metër katror urbanim me pishinë verore, dimrore, me 800 metër tokë dhe ja vlen që të bëjni pjesë e Kompleks Anesit. E shikoni edhe në spotet të marketingut, edhe në website Kompleks Anesi dhe e shihni çfarë mrekulli është. Ju ftoj edhe gjatë verës shkoni ta vizitoni këtë fshat të bukur. Faleminderit shumë Kompleks Anesi. Vielen Dank Pristina Ticket. Pristina Ticket, der größte albanische Reiseveranstalter, bietet Direktflüge von Basel, Zürich und Genf nach Pristina an. Im Ticketpreis sind Sitzplatzreservierung, Check-in, Handgepäck und 20 Kilogramm Gepäck inklusive. Vielen Dank. Pa turbulenca, pa efekte anësore me Pristina Ticket, udhëtonin nga Prishtina në Gjenevë, në Basel, në Zyrich dhe në gjithë Evropën të anasiltas, kështu që keni mundësi me rezervu edhe ulsen sipas dëshirës dhe luksin e aeroplanit e mushni me kufera me të njëjtin çmim. Faleminderit shumë Pristina Ticket. Ani bro. Ani bro. Ani ti çu je? Mirë që. Çu shkalove? Shumë mirë. A vazhdojmë marrësh ta bëjmë këtë emision të mirë? Të flasim pak për një personazh i cili do jetë Ladies First, kemi rënë dakord që sonte t'i ftojmë zonjën përpara, pastaj do kemi zotëriun në pjesën e dytë. Mirë, por do flasim pak për Arbëria Elshani. Cila ka vite që jeton në Zvicër dhe merret me aktivitete të ndryshme, një sukses i jashtëzakonshëm. Përveç asaj, e mora edhe një gazetë, ta prezantojmë tamam, një gazetë më e rëndësishme në kantonin e Vaudit, pjesën frankofone, ku Arbëria është tu dhe në faqen e dytë, pra shkruajnë dhe gazetat nëse e kap kamera regjia jonë, ja ku e kemi këtu, këtë pjesën këtu, shkruajnë titull kryesor për Arbërien dhe për suksesin e saj, dhe sot ne kemi vendosur që ta kemi ekskluziv në Fol Shqip Show për të diskutuar rreth projekteve të saj, angazhimeve të saj, një zonjë e cila mban gjallë gjuhën shqipe në Zvicër,
kontribon edhe si mësuese gjuhës shqipe, por edhe e aktiviteteve të ndryshme integruese në Zvicër, marrëdhënie të ndryshme mes shqiptarëve dhe zviceranëve, por mbi të gjitha është edhe një projekt shumë interesant i nënshkruar dhe marrëveshje mes Arbërisë, shoqatës saj, një projekt kundër racizmit. Pra, një projekt kundër racizmit. Kam shumë dëshirë me ditë për çfarë racizmit bëhet fjalë. Kush, si, qysh, tek, a ka racizëm apo jo, a ka diskriminim apo jo akoma, çfarë projekti është ky kundër racizmit, për gjitha këto do flasim. Edhe është ish kolege jona, pas ka punuar në Prizren gjitha ato vite në televizion si moderatore. Live prej orës 8 deri në orën 10 në mbrëmje, apo 20 deri 22, ka punuar live në një televizion lokal në Prizren, dhe tash shumë vite jeton në Zvicër. Ka lënë televizionin, ka ardhur në Zvicër, kam dëshirë me pyet pak për jetën e saj private. A ka pas vështirë mu integru tash, prej Prizreni, prej televizioni, prej gjithë atyre, sepse punosh në televizion është një lloj standardi, të vish në Zvicër pastaj t'ja nisësh nga fillimi është tjetër jetë. Është tjetër jetë. Tjetër jetë apo jo bro? Kështu që do na më pyet pak Arbëria Elshanin, e pati edhe mbi emrin Vranovsi, në fakt, a themi kështu, Arbërie Vranovsi Elshani, apo Elshani Vranovsi, cili është e pare? Elshani Vranovsi, atëherë Arbërie Elshani Vranovsi, vjen ekskluziv në Full Shqip Show, e ftojmë me Duart Rogidion, big up, Arbërie Elshani Vranovsi. Mirë se erdhën në Full Shqip Show. Shumë faleminderit. Faleminderit juve për ftesën. Është kënaqësi të jam mes juve dy. Po shkëlqeni. Faleminderit edhe po shkëlqen dhe faleminderit që erdhe gjetë kohën për të qenë pjesë të Full Shqip Show sot. Arbërie prej Suhareke, Elshani, në fakt jeni shtëpi artistësh edhe kështu muzikor më duket mbi emër. Po jemi. Dhe realisht Suhareka ka shumë artistë më duket, apo jo? Patjetër. Kush janë prej Suhareke? Kemi shumë. Tash nëse na lejohet flasemi, kemi qatë shumë këngëtar sa mendojnë që po ju bëj pak edhe reklame, gjëse nuk ka nevojë për reklame. Patjetër. Janë Shkurtë Feza, Motrat Mustafa, që njëherë i kom edhe te Zake, Motrat Mustafa. Motrat Mustafa në Suarekës? Patjetër. Shkurtë Feza në Suarekës? Mushtishtit. Të dyja? Edhe Shkurtë Mushtishtit? Remzi Osmani, Nexhat Osmani, njëherit Kusherina Ime, Afërdita Elshani. Gjithë janë prej Mushtishtit, prej Suarekës? Gjithë janë Suarekës edhe të Mushtishtit. Kemi edhe shumë të tjerë që ndoshta mos t'i cekim shumë se thojnë vetëm Suareka ka këngëtar. Pse keni ka shumë talent. Çahani unë Suareka, valla ju Delzoni ka çmia. Është një vend shumë i bukur që me të vërtet mungon shumë, po prapë edhe pse jemi në diasporë ne mundohemi të kontribuojmë edhe ta bëjmë më të mirën të mundshme për komunitetin tonë shqiptar, e në veçanti për Kosovën tonë. Ti vet a i marr me muzikë ndonjëherë? Kur, si nuk di të këndoj. Pas ke shpëtuti, Pas ke shpëtu këtyra henjëve. Unë jam mësuese. Kjo është profesioni më i mirë që e bëj me zemër edhe me shpirt. Të dyja lidhen me shqip, edhe muzika, por edhe mësimi janë kontribut jashtëzakonisht i madh. Patjetër. Ishim duke folur Arbërie, tash shumë njerëz janë duke na ndjekur. Kemi miliona shikues. Patjetër, një përshëndetje për gjithë. Faleminderit. Kemi miliona shikues në gjitha platformat tona, në gjithë botën përmes kanalit të RTV Nisenish dhe gjitha platformat sociale. Tani kam dëshirë me ditë kush është Arbëria. Mas pari kam pas një kritik prej njëonit. Diamant kam marrë një kritik në Prishtinë, më tha të lutem, tha valla, kur i fton mysafir, tha, ma lërat emrin e mysafirit, tha ta shoh her pas here apo ma lër gjithkohë se s'bën nami, ta dim kush është dhe çfarë bën, sepse shpesh herë po vime një gjojmë në mysafir, tha, edhe nuk po e dim kush është. Çfarë emri ka, çfarë mbi emri edhe realisht ne nxjerrim her pas here, po ti kur vjen në vonesë apo vjen pak më vonë apo ti si edhe nuk e kap emrin vazhdim. Diamant, ma plotso kërkesën e kritikës, sepse duke marrë kritika, duke zbatuar ne rritemi edhe si njerëz pastaj. Përmes kritikave. Një prezantim të shkurtër të lutem për veten tënde. Unë jam Arbëria Elshani Vranovci, e lindur dhe e rritur në Suharek, në qytetin më të bukur të Kosovës. Shkollimin, universitetin... Nuk jemi sigur. A ti nuk ishtë thanë Gjilani? Unë thëmë Gjilani më i bukur. Unë e Prizreni thamë. Tani kjo thotë Prizreni. Duaj e tëndën. Duaj e tëndën, po bukur shumë. Amo, e pas një reagim të një mysafiri këtu që ma boni kur theti kështu tha... Ishte skeptik.
Edhe që është shumë i mirë. Realisht Rrushi Suareka. Nuk Suarekës, ka. Rrushi Kosova në tërësi Suarekës. është e mirë. Është një vend i Disa mirë. keni dëgju? Është vend i mirë. Rrushin e Suarekës. Pse ashtu i thojnë, e? A ka Vera ne e varrushi Suarekës. Gjilani ajo valla. Jam kohë shpesh në Suarek. Vera e Suarekës, nuk e di sa po ju kujtohet. Na Po. vend më të mirë se në Suarek s'kemi. Okej. Kështu që po ju lojmë pak me hulumtu me studiuse. Suareka është një qytet i vogël me shumë gjëra të mira, të rëndësishme dhe të dobishme. Jam dakord me këtë pjesë, por gjë e pak Prizrenën e Aliun çfarë do të thotë? A Po është dakord? koj shijemi. Koj shijemi, po. Edhe në Është- Suarek shpesh jam kam me familjarë edhe atje. Tashi a Suareka shkojnë më shumë në Prizren apo Prizreni në Suarek? Ta Jo, shkojmë. Suareka më shumë në Prizren. Apo atëherë Prizreni bie më qenë më mirë? Po patjetër. Ha? Po ne nuk mund të funksionojmë pa Prizrenin. Është vërtet. Mirë. Bukur. Përgjigje diplomatike. Sa vite ke në Zvicër? Unë në Abria? Zvicër jam që nga viti 2009. 2009 Do të në thotë Zvicër. 17 vite, 17 vite, nëse jam në e mirë me matematikën. Kështu që është njëra ndër periudhat më të rëndësishme edhe më të vështira të jetës time profesionale. Pasi tu e pa kërkoj falje nëse ndaj fjalë shkojmë frëngjisht, po munduemi me korrigju. Ka Tu problem. e pa që kam punu në Kosovë 7 vite në televizion dhe kam dalë diplomu me 22 vjeçare me një diplomë universitare. Edhe jam njëra ndër ato që kam hapë qerdhen e parë private në Kosovë pas luftës. Pra, pas luftës. Pas luftës. E para shqiptare që ke hapur qerdhen Në e parë Suarek. në Suarek. Po. Pas Okej. lufte, mandej kam punu 7 vjetë bashkë me televizionin në relacion me qerdhen, me nxënësit, me fëmijët, dhe kam pas një program live në televizionin Opinion. Një herët nëse më lejohet ta përshëndes stafin e A mrekullueshëm. vazhdon prapa i televizion? Po, pa Vazhdon tjetër që përsëri, vazhdon. okej. Mirë po Arbëria i pat shkëputje deri, do me thënë kam punu për ta deri në vitin 2009. Dhe periudha më e vështirë ka qenë kur unë e kam lënë televizionin, karrierën, punën time profesionale, edhe vendosa me ardhë në Zvicër. Pse vendosa me ardhë në Zvicër? Se e gjeta dhe unë e burrit. E gjeti edhe ti Po, e burrin. gjeta. E gjeti në Zvicër. Në Zvicër. Po burri më gjatë në Kosovë, më pa në televizion. A e të pa në televizion Pa shkrujti? tjetër, Është që zonë herë lojnë kalzonare që na pa, kena qef për thash të theme. Ka qenë periudha A më e e të shkrujti vështirë. ty, e? Jo, nuk më shkrujti se u frigu me më shkru, mirë po ka qenë një lidhje indirekte prej kushërinit ti. Edhe unë kam dalë për studjes, më kujtohet si sot, Po. e kam krye emisionin edhe kur më kanë thonë që dikush ka pa edhe po i pëlqen shumë, ka dëshirë me pi një kafe. Edhe normal, si vajzë e re, interesime shumë. Edhe pyetja parë ka qenë, nëse është në Zvicër, harroje, mos më telefona. Po. Edhe se kam mendu në kur që kam velon televizionin për burrin që sot jam me ta. Pse ki thonë bash jo në Se Zvicër? në Zvicër jo, Jo, po tamam. pse kom thënë jo, tu e pas parasysh që e kisha një karrierë shumë të mirë atje, financat kanë qenë shumë të mira në atë periudhë që mas luftës gjithçka ka qenë e djegur, edhe me përkrajen e familjes, të prindërve të me, unë jam shumë mirënjohëse dhe falenderuese se për një pagë që unë e kam pas mujore në Kosovë, nuk mu ka dashur ndoshta edhe Zvicra. Zvicra. E për atë arsye për mua ka qenë synimi kryesor me vazhdu jetën në Kosovë. E kemi të njëjtën histori paka shumë se edhe unë në televizion kam punu në Shqipëri dhe e gjeta burrin në Zvicër. E kuptova. Edhe mu erdhe mor, erdhen e mlypen të shtëpia, baba më tha i rrit, thash ko, e kështu që e mora dhon burrin në Zvicër, një lloj si ti. Po atëherë po kuptohemi ne sa e vështirë ka qenë Shumë vështirë. me luan atë periudhë edhe me të vërtet e ke ditë që ki mu ballafaqu. Si ka qenë momenti i ndarjes prej televizionit, prej stafit atje? Momenti i A ke ndarjes- qajt, as ke qajt, Arbëri? Kam qajt, edhe nëse kujtoj tash, janë shumë emocione se me të vërtet kur je dikushin në Kosovë që të nja edhe ke me lonë gjithë shka për një person, nashta nuk e ke ditë që a është një person i duhur apo jo, mirë po jam shumë falenderuese për burrin, bashkëshortin, partnerin tim që e kam, për kraja ma e madhe ka qenë e tina edhe e prindërve të me. Edhe momenti ma i hidhur është kanë kur unë prindërve ju kam njoftu këtë live. Nana ka qenë e shokume edhe ka kajtë shumë, unë kom kajtë, kuptohet mirë po jom tip luftarak që dua ta provaj edhe diasporën. Tani a kajti që the po lo televizionin apo që po shkete burrin në Zvicër? Për të dyat. Për të dyat. Për të dyat, edhe më tha nana, kur nuk e haroj, sot ti po vdes për mu. Pse? Se po hik larg. Po ik larg.
Çfarë boni ty pas gjithë kësaj urrëtie për të jetuar në Zvicër, që theti? Nuk ka qenë urrëtie. Jo urrëtie, po mos dëshirë për të jetuar në Zvicër, ta them më realisht kështu. E çfarë boni ty për shtypjet për marrë në Zvicër pastaj? Apo dashuria e madhe, lindi me njerë? Dashuria e madhe, po edhe kam lexu pak a shumë për shtetin zvicran, një shtet demokratik, një shtet shumë i fortë, një krasem shumë i madh nëse krahasojmë shtetin e Kosovës me Zvicrën. Kam pas dëshirë që njerëzit e suksesshëm nëse janë edhe në diasporë, duhet të janë gjithmonë të suksesshëm. Edhe kam pas dëshirë me provu ku do të jam në të ardhmen. Pa marrë parasysh në ku jetojmë, vendin e origjinës nuk e harrojmë kur. Po pse mos t'ju tregojmë zvicranëve që edhe ne dim, duam dhe ja dalim. Kështu që edhe unë besoj që do ja dal. Ke biles ja ke dalur, besoj? Besoj që po. Besoj që ja ke dalur. Çu janë kon fillimet e tua në Zvicër? Fillimet kanë qenë shumë të vështira. Kur mas 2 javë të programit live edhe vjen mbyllesh në banesë, fillon me rregullimin e letrave, fillon me kurset intenzive, se bashkëshorti im gjithmonë më ka thonë që ti ke me vazhdu me mësu gjuhën edhe mu fokusu në profesionin tënd. Unë kur e kam menu që atje kam pas një qerë dhe kam punu në televizion, unë kur nuk e kam mendu që në të ardhmen ka me pas arbëria një shkrim në gazeta zvicrane, një kontrat ndoshta me mediat zvicrane, nuk e kam mendu kur, edhe për mu ka qenë një periudhë shumë e vështirë. Ndoshta besoj jo depresive, mirë po kam mendu që nëse ecim përpara, nëse dim të kërkojmë, edhe Zvicra na ofron më të mirën. Edhe unë jam shumë falenderuese se mu më kanë përkrah maksimalisht me një diplomë universitare në momentin e parë kur unë kam kërku me mësu gjuhën, ata më kanë thonë që ne jemi këtu për me të ndihmu, dhe më kanë ndihmu maksimum. Atë ka shku menja njëherë mu këthy, sidomos atëherë në fillim? Vitin e parë po. Nuk kam ditë çush me nxjerr biletën. Viti i parë është i vështirë, realisht në Zvicra viti i parë deri në dytin janë mos them depresion, sepse shumë e vështirë me dalë prej një realiteti në një realitet tjetër. Një diferencë e madhe. Diferencë shumë e madhe, nata me ditën. Me kthy dhe herë kohën mrapa arbërie, çka kishe bo? Nuk jam pishman. Nuk që je kom pishman. marrë në Zvicër, jam shumë e lumtur, shumë krenare, edhe me të vërtet jemi me fat që jetojmë, punojmë dhe veprojmë për komunitetin zvicran, po njëherët edhe për komunitetin shqiptar. Unë e thash, një person akademik, një person me diplom, edhe nëse vjen në Zvicër, unë jam shumë e bindur që ai do ja dal me punë, me përkushtim, mirë po, tu mos i haru sfidat dhe gjitha ato që ne veç i dim. Kërkoj falje pak se jam ndoshta edhe me grep, mirë po, besoj që s'po gabojmë. Po dallohet gripi fare në këtë pikë. Gripi në pas këm poshtë. Sipas teje, cilat janë ndallimet më të mëdha mes jetës në Kosovë dhe jetës këtu, se edhe atje ke pas një jetë mirë? Patjetër. Po gjuha, puna, sistemi komplet të ndryshe. Do thot ju e dini që në Zvicër kur kini tërmen një takim në ora 9, duhet t'jesh në ora 9. Në Kosovë shkon pak si shumë Ora 9. pa planing. s'ka Do shta problem. ma mirë. A keni si stres, a si presion? Po, në fillim po, mirë po mu ka dosht pak kohë, mu adaptu, mu integru, edhe unë mendoj sistemi zvicran është i punon ose funksionon si ora zvicrane. Quhet edhe ashtu biles, ora zvicrane. Nëse e ndjek, je okej. E kam i pyetje tash. Ke ardhur në Zvicër, fillimi ka qenë i vështirë, termini i termin, përpara se më ardhur në Zvicër, se ke ditë që termini është termin, pra në Kosovë nuk e kemi Absolut. respektu. Kemi thonë 9, kam 9, nështë e ke thonë, hej, më falë, po 11 duna më ardhë, sepse nështë e konë të prit në orë 9, po e ke thonë të vim as 2 orëve. Tash që e din sistemin e Zvicrës, a jam i vetmi apo edhe tjerëve ju pengon kur kthehem në herë në vend lindje dhe unë edhe shoh që nuk respektohet termini, nuk respektohen disa gjona, më pengojnë, përpara s'm kanë penguar se nuk i kam ditë, por sot atë pengojnë edhe ty apo jo tash i gjonat atje kur? Shumë. Të pengojnë. Me të vërtet, unë kur shkoj në Kosovë, kënaqem, mbushem energji, mirë po është një diferencë e madhe. Edhe herave ti ka momente që unë e thom, nëse flet me një person që jeton në Kosovë,
ka momente kur tham ne si popull shqiptar jemi mrapa në përgjithësia. Pse jemi mrapa? Po e lo me pikpyetje. Jemi mrapa larg gjithë botës. Kujtohet një fjalim ose një frazë, nëse më lejohet me thonë, e profesorit të ndjerë Pajazit Nushi, kur ne kemi mbajt ligjërata në psikologji familjare, kur e kemi pas temën divorci, du mu ndërlidh, ai e spjegoj ke një ndarje të një çifti të Hollywoodit që ndahen besin shok edhe darkojnë bashk, edhe na tha me një mlef të madh, nxënës të dashur jemi shumë larg botës. Kur bota flet, ne duhet të vrapojmë. Edhe prap jemi shumë larg. Prap, edhe pse jemi duke vrapruar. Eksakt. E kështu që po du me thonë që jemi një popull shumë i mirë, shumë i dashtun, mirë po me shumë gjana tjera jemi shumë rapa. Fatkeqësisht. Me qenë se na përmendë divorcin tash, arbërihet një pyetje të shkurtër para se dalim tek aktivitetet tua, i cili është edhe qëllimi i intervistës sot. Pas ka thënë profesori i ndirë, thaj apo jo? Po, i ndirë. Që një çift Hollywoodi që është ndarë, janë bërë shok. Darkojnë bashkë. Darkojnë bashkë edhe vazhdon jeta normale, vetëm thjesht me letra, me dokumenta janë ndarë dhe nuk kanë. Është bo një trend, me thonë, divorci në Zvicër apo gjithanej tek shqiptarët. Pra, shumë divorce ka, por fatkeqësisht divorcet tek shqiptarët nuk po bëhen siç janë bërë të ky çifti i Hollywoodit që mund bëhen shok apo dosta për me vazhdu jetën edhe për fëmijët që i kanë, domethënë. Sot ka shumë divorce, po ja bllokojnë njëri tjetrit fëmijët, po kapin, po sankcionojnë njëri tjetrin me pak fjalë. A është kjo si mundemi me unë shprehen këtë pikë, që me mujtë me i shmangë paka shumë? Është e dhëmshme për neve si popullat, mirë po divorci është pjesë e jetës. Absolutisht që po. Pa tjetër. Mirë po, divorci shëndosh. Pa tjetër. E këtu deshta mu ndërlidh që ne jemi largë si popull. E bra, absolutisht. Jeta është e bukur kur ne jemi meq. Jeta është e bukur kur ne i rrisim fëmijët, mirë po me dashuri. Absolutisht. Nëse jemi bashk dhe nuk kemi dashuri, fëmijët nuk do të rritën të shëndetshëm. E kjo është arsyeja, mirë po, tek ne popullata jonë, komuniteti jonë shqiptar është largë dhe ndoshta do të shkon shumë kohë dhe vite derisa ta kuptojnë. Këtu pak u ndërlidha se ndoshta kur je një vajzë ose një femër e suksesshme, edhe një karrieriste, nuk të pengon absolut burri kur është një familje e shëndosh. Kjo është qëllimi kryesor. Absolutisht. Ti ke punu me fëmijë në Kosovën, Cuarek, po edhe këtu në Zvicër. A ka dallime se çu i trajtojnë print fëmijët atje edhe këtu, ose edhe shoqëria në përgjithësi? Patjetër, unë punaj që 10 vite me komunën e Njonit, jam edukatore. Kam fëmijë të komuniteteve të ndryshme, zvicran, anglez, rus, gjitha komuniteteve, se ne e dim që në Zvicër janë gjitha komunitetet. Mirë po, është një dallim i madh për atë arsye thash që kam mësu shumë. Praktika ime profesionale e punës time në Zvicër, me të vërtet më ka plotësu. Tu e pa diferencën, unë e kam kry fakultetin, mirë po ligjëratat janë ligjërata, mirë po puna praktike, edhe diferenca e madhe mbes Kosovës edhe Zvicrës, unë e thash është një dallim i madh. Thash jo me fat që jam në Zvicër dhe po punoj, po veproj për shtetin zvicran, që me të vërtet po rritëm bashkë me fëmijë, mirë po është një diferencë e madhe të puna e edukimit, shkollimit dhe rritjes së fëmijëve 0 deri në 10 vjet ose në 12 vjet, se unë punoj me moshat e vogla 0 deri në 12 vjet. Kështu që thash, puna ime profesionale ndërlidhet bashkë me fëmijët zvicran, kurse të shtundeve me fëmijët e komunitetit shqiptar. Dhe për atë arsye thash, përmbushem me 2 komunitetet, muj me bo diferencen, dallimet dhe ku jemi. Për ato e thash se jemi pak largë, si komunitet shqiptar. Edhe shqiptarët këtu në diasporin, dallohen pak pre komunitetet e tjera? Dallohen, gjithsesi dallohen. Janë ma strikt me fëmijët e vetë? Apo... Janë ma strikt, po e marë parasysh për shembull, fëmijat që rritën në diaspor, lindin dhe rritën në diaspor, janë shumë të sinqertë.
Pasi e dim në shkollimin, si është shkollimi këto, e dim si janë kushtet, mirë po nëse e bëjmë dallimin e sistemit shkollor, diaspora, do me thonë Zvicra dhe Kosova, është një dallim shumë i madh fatkeqësisht. Të pas parasysh çfarë kushte kemi, unë jam shkolluar në Kosovë, mirë po kushtet që i kemi ne dhe kushtet që i kanë fëmijët e me, unë ju tham fëmijëve jeni me fat ku shkolloheni edhe ardhmja është e sigurt. Arbëria, përveç aktiviteteve tua që i ke të ndryshme realisht, edhe për fuqizimin e gruas shqiptare në diasporë, dhe aktivizohesh edhe si mësuese gjuhës shqipe, apo jo? Po, patjetër. Pra domethënë dëshira e madhe për të kontribuar tek gjuha shqipe, bravo qoftë, është një kontribut shumë i madh, ky edhe i mirë, edhe fisnik që e bën. Si po të shkon me mësimin e gjuhës shqipe me nxënësit, a ka aktivizim të nxënësve, a ka interesim të prindërve për t'i dërguar fëmijët në shkollën shqipe apo jo? Kjo është njëra ndër punët që e bëj me shumë zemër dhe shpirt. Tu e pas parasysh që gjatë gjithë javës jo me angazhume me fëmijët e komunitetit zvicran, me komunën e Njonit. Punën si mësimdhënëse në shkollën shqipe e bëj të shtundëve. E kemi një staf të mrekullueshëm, duke u nisë nga drejtori i shkollës, që gjithashtu dua ta falenderoj, një personalitet dhe një figurë shumë e rëndësishme në komunitetin shqiptar në diasporë. Interesim kemi, nxënës kemi. Si e ka emrin drejtori ta përshëndesim? Drejtorin patjetër, zoti Ramadan Ramani. Drejtor, përshëndesim. Një herët kontribon shumë në komunitetin shqiptar, në shkollën tonë dhe jemi me fat që e kemi. Fal ti, fal neve si mësuese, fal prindërve që me të vërtet janë të përkushtuar, puna ecën për mrekulli. Nxënës kemi. Një duar trokitje për të gjithë mësimdhënësit e gjuhës shqipe. Përveç punën si edukatore edhe punën si mësuese të shkollës shqipe, ti ki realizuar edhe një projekt për gra. A mundesh me na tregu pak për aktivitetet e këtij organizatës? Ky ka qenë projekti im i fundit që me të vërtet mu më ka prek shumë në shpirt. Kur kam bë konkursin, nuk e kom menduar që unë do të pranohem nga Kosova apo nga Shqipëria, mirë po fal njerëzve shumë profesionistë që më vlerësojnë shumë, mundohen të bëjnë më të mirën për mu, edhe unë u pranova, u kualifikova, edhe isha si përfaqësuese, njëra ndër përfaqësueset kryesore të këtij projekti, ku për një muaj kisha dhe foton time në qytetin tonë të bukur. Cila është ajo atje, apo jo? Po, besoj, po kjo, kundër racizmit, dhe ka qenë një ndjenjë e mrekullueshme kur turojnë komuna, komunitetet të ndryshme, edhe për fëmijët e mi ka qenë një emocion shumë i veçantë. Tu e ditë na që t'jemi gjithmonë të barabartë, pa marrë parasysh ngjyrave dhe ka vim për shtetin zvicran jemi të barabartë. Dhe ky projekt do të vazhdon tash në Lozan dhe në gjithë kantonin e Vaudës, pasi kontrata është për 5 vite. Tjerat nuk po javë zbuloj shumë. A ka racizëm në Zvicër? Po ndoshta edhe ka, po tu e pas parasysh që ne bëjmë edhe informacione të ndryshme që ndërlidhen me këtë projekt, gjithmonë është ajo që ne të jemi të barabartë, pa marrë parasysh ngjyrave, komuniteteve, dhe me këtë projekt ka shumë projekte tjera që do të ndërlidhen shumë shpejt, dhe besoj që me këtë projekt kemë shkëlqy në kantonin e Vaudës, ndoshta kalojmë dikur edhe tek ju, pse jo? Vetë a ki përjetu racizëm gjatë jetës këtu në Zvicër? Jo, ose edhe të nxënës në shkollë, ose po në shkollën shqipe për shembull, ose dikun tjetër atë Absolut, nuk e kam pas fatin me përjetu. Unë e thash jo mirënjohëse se kam pas një përkraje të jetë madhe. Ndoshta bashkëpunimi me njerëz kam pas fatin, një njerëz të mrekullueshëm që jam falenderuese gjatë gjithë jetës. Për këto vite në Zvicër nuk e besoj që personalisht më ka prek
kjo temë ose kjo. që Ore, është aty te e fotoja, e ndryshme. ti atje apo është tjetër ajo aty me syze? Kjo është njëra ndër fotografët kryesore që e ka fillu projektin. Une me syza jam, Ti e këtu në po ekran? une jam, une. Ti e okej. Arbëria bashkë me Me Arbërien. Arbërien, po. Këtu ishëm në hapjen e projektit dhe në intervistat e ndryshme në televizionat zvicerane. Kjo ka qenë njëra ndër ditët që unë me të vërtet kur jam kthy në shtëpi, kam kajt për emocioneve të mira, kur shteti zviceran të përkra dhe të do, besoj që rrugët i ke të hapura për të ardhmen. E tani kjo kontratë 5 vjeçare, çfarë do konkretizohet me këtë iniciativë ose me këtë projekt realisht? Kontrata është për 5 vite, fillon tash në Lozan, në muze të ndryshme, pastaj ndërlidhen projektet e radhës. Pra ky është një projekt mes jush dhe zviceranëve apo jo? Eksakt. Pra, që do shpërndahet gjithandej në Zvicër. Në kantonin e Vaudës. Ju bashkë me Mikeshën Sarandën apo jo? Jo, Mikeshën Sarandën i kemi projekte tjera për komunitetin shqiptar. Për komunitetin shqiptar, Ajo që është tjetër. Sarandën e përshëndesim, Saranda Ademi, përshëndesim. Saranda Ademi Bruno është një mike imja, që e përshëndes shumë, dhe bashkë me forumin e saj Liria, do të fillojmë projektet e radhës në fuqizimin e grave të suksesshme dhe në ruajtjen e gjuhës dhe kulturës shqiptare në E diasporë. çfarë kur thua fuqizimin e grave të suksesshme, çfarë keni ndërmend për të fuqizuar dhe çfarë mënyrë keni? Po ndoshta po i shpalosim të gjitha, po i luajmë pak edhe surprizë, shumë shpejt do të fillojmë. Ideja është që keni nevojë për të bashkuar. Patjetër, shumë shpejt. Do të bashkohemi me projekte të ndryshme, me zonjen, ose ma mirë të themi me mikën time, Saranda, kështu që edhe është një projekt që ndërlidhet për dhunën e gruas në familje. Do të thotë, kjo është një temë që është e prekshme për komunitetin tonë dhe është një bashkëpunim i mirëfillt që shumë shpejt do të prezantohet. A beson që është një problem më i madh në komunitetin tonë në krahasim me tjera kultura? Dhunën familje. Po, dhunën familje. Nuk ndodh vetëm te shqiptarët, ndodh edhe te komunitete tjera, mirë po ne jemi popull i vogël edhe besoj që lajmet e këshia po bëhen shumë shpejt të mëdhaja. Edhe për atë arsye ndoshta tu e pas parasysh sa jemi, edhe fatkeqësisht gjërat e këshia që po ndodhin janë të dhëmshme. Janë të dhëmshme dhe duhet të bëjmë më të mirën e mundshme që mos të ndodhin. A keni këshill ose mesazh për ata që përjetojnë dhunë familje, që janë të e këshirë këtë emision ndoshta në këtë moment? Po ndoshta më mirë të themi që një dialog, një informim i dhunës është... Apo një denoncim i dhunës? Patjetër, një denoncim i dhunës në vendin e duhur, dhe në kohën e duhur është një shpëtim për një jetë. Kjo që ndodh është shqetësuese. A ka raste që lajmërohet dikush tek ju privat që zguxon më u bë publik që përjeton dhunë realisht dhe... Po, kam pasur në rastin. Ka pas raste. Dhe fatmirësisht ajo vajza është mirë, punon, vepron edhe është në Zvicër. Kam pas rastin në qytetin tim, ka pas dhunë, u largu, ka ndodhur divorci, mandej e kemi diskutuar, e kemi rregullu edhe me letra, me punë dhe fatmirësisht jeton dhe vepron në Zvicër, se ka pas momentin e duhur dhe e ka pas kohën e caktuar ose me nejt këto ose me lëshu Zvicrën, kështu që kemi intervenu shumë shpejt dhe punët janë shumë mirë. A ka rast që në i burr kërkon ndihmë? Te mikja ime ka ndodhur, te mikja ime Saranda ka ndodhur. Sinqerisht? Patjetër. Që një burr është ka kërkuar ndihmën po. prej dhunës që i ushtron gruaja? Do
Do të më marr seriozisht. Po, absolutisht po, se ka dhe Ka burra që ndodhur po besoj që kur ta keni mikën time këtu në program, do ta diskutojmë me ty do e bashkë Saranda këtë prezanton pjesë. se Do ta mos diskutojmë me jemi shumë Sarandën. feministe. Bukur shumë, ja, do ta diskutojmë me Sarandën sepse pas ka dhe burra që vujnë, realisht, po Edhe ne shumë. tregojmë. Ne burrat Ilias kollite me veç kur na bie gripi në Zvicër. Edhe atëherë do të ke marr leje te gruaja. A mu kollit, a mos mu kollit. Bukur, tashi këto aktivitete që po i vazhdoni, keni mbështetje financiare prej komunave apo prej shtetit apo janë vullnetar apo si janë këto projekte tuaja? Si? Patjetër. Unë e them që kemi fatin ku jetojmë dhe veprojmë. Në Zvicër, nëse din të kërkosh, Nëse din. do të fitosh. Nëse din. Eksakt. Nëse s'din rritë shtëpia. Nëse din të kërkan, ti dhurojnë të gjitha. Të gjitha, po. Unë e tham, shteti Zvicran nuk mundet me na ndru kokën. Mirë po, nëse din të ecë përpara, të kërkan dhe të fiton, gjithmonë kemi ja dalë. Shumë e fort ishte kjo ta thoshte kështu. Shteti Zvicran s'mundet me na ndru kokën, po mundet me na ndru mendjen. Shumë ishte e lidhur bukur kjo. Bukur, pra domethënë vazhdoni duke u mbështetur nga shteti. Patjetër, gjithmonë. Keni projekte tjera përveç këtyre arbërisë se të shoh shumë energjike dhe shumë aktive, unë besoj që ti s'ke mund dalë, kemi arrit prapë se prapë. Gjëra tjera. Nuk guxojmë të ndalemi. Nuk guxojmë me të ndalemi. Projektet janë të ndryshme. Tu e pas parasysh projektet e punës time profesionale, punën bazë që e kam si edukatore, mandej projektet në shkollën shqipe që shumë shpejt i kemi manifestime të ndryshme me komunitetet e tjera, dhe projektet e radhës që do të fillojnë shumë shpejt me mikën time Saranda, dhe gjithsesi projekti në Lozan që do të jetë në fund të muajit deri në gusht. Pastaj janë tjera që dhash zoti ta kemi shëndeten. Te ky projekti kundër dhunës, pra domethënë, a keni menduar ndonjëherë që të kontriboni edhe në Kosovë, në vendet tona, apo në Suarek konkretisht, sepse edhe atje ka nevojë realisht, jo vetëm në Zvicër, se në Zvicër bile këtu mu kollit policia shukatën gjonat, atje edhe prej policisë nuk është që kanë frikë shumë, pra kjo prej drejtësisë po flas në konkretisht. A duhet edhe atje me kontribu pak a shumë në këtë aspekt që mi u ndihmu pak gjimnisë femërore dhe në shumë raste edhe mashkullore dhe sa i përket dhunës? Po besoj në të ardhmen e afërt, besoj që do të bëjmë një ndërlidhje, pse jo, po shkaku i ndoshta jam fokusuar shumë se punoj nga e hana deri te shtundja, një të diele kam për fëmijët e me. Dhe besoj në të ardhmen, pse jo diçka, mirë po s'po ja shfletoj të gjitha sonte. Okej, e po mirë shumë. Pasi gjërat që thuhen shumë shpejt, do të jenë më të mira surprizë kur dalin. Sa kohë tu desh kur e rënë Zvicër për me mësu gjuhën franceze? Gjuhën e kam. Mu më duket shumë gjuhë e vështirë. Shumë e vështirë. Shumë e vështirë. Hade kjo Si gjermanishtja më duket pak a shumë. pak më, Edhe si gjermanishtja është e vështirë, po frangjishtja prapë më e vështirë më duket, nuk e di pse. Na 9 vjet në shkollë mësojmë edhe kërkush të dimë me fol frangjishtën. E interesant. kuptojmë ka pak, po kështu me shumë me fol. Po pse bre, pse? Gjuha frengë është gjuha e zonjave. E zonjave. Po a shef se ne e zotëri, për neve nuk na shkon. A patë vështirësi me mësu gjuhën? Me të vërtet shumë pak. Pasi mas 4 muaje që mësova gjuhën frenge, intensiv, kursin frengjesht, fillova punën. Fillova një punë të re, shitse, një eksperiencë e re, komunikimi, kontakti, edhe me të vërtet më ka pëlqyer shumë, edhe mësova dyqyr si me zor. Domosdoshmërisht se më pëlqejke. Edhe me burrin në shtëpi, që thonë folëm vetëm francezisht që të në 2009 në mediat, WhatsApp, këto nuk i kemi pas, domethënë ke fol me familje shumë rrallë, edhe më ka ndihmuar shumë, ndoshta dhe teknologjia s'ka qenë shumë e avancuar si sot. A mundesh me na tregu pak për këtë artikull që ka Altini që tu në gazetë? Po ku e gjete, Moraltin, ku e gjete? Mojti, kam hulumtu, mojti. Për çka bëhet fjalë këtu në intervistë? Ku kam shku me e ble këtë gazetë. Kam shku me e ble këtë gazetë në vend shumë larg, veç me ja tregu arbërisë sot, ja ku është edhe i herë, shikojeni pak. Mbrojtja. Sa bukur ka dalë arbëria këtu. Çfarë thot mbrojtja? A këtu thot e kulturës kosovare? Po. Titullin e parë është
atë parin ku e tregova është grua e zemrës, këtu si gjithka. Do me thënë këtu në Zvicër, si qysh ka qenë në Kosovë. Kurse këtu është Arbëria Vranovci, Gardien de la Culture. E thot që po e ruan kulturën shqiptare dhe ja kushton jetën fëmijëve. Do të thot unë nga mosha 22 vjeçare diplomuar, kam punu gjithë jetën time me fëmijë. E thash, po rrite me fëmijë, po punaj dhe po vepraj dhe të njëjtën kohë, gjitha aktivitetet bazë janë me fëmijët. Pasi e thash që kam punu në televizion edhe me fëmijët edhe me mjekët. Kurse tash në Zvicër, gjatë gjithë javës punaj edukatore me komunitetin zviceran, kurse të shtunden me fëmijët shqiptar të komunitetit tonë. Do të thotë, nga mosha 22 vjeçare deri tash. A ki pas reagime nga zvecerant për këtë intervistë? Urime kam pas, urime, dhe e kam aty të shkru me dikon që unë e theksoj në intervist, pasi intervista është realizu në shtëpinë time, njëra ndër gazetat më të njohura në kantonin tonë, e kam thënë që kur kam zbrit në Zvicër, kam zbrit si dikush të dërgan me parashut, edhe ti nuk po e den ku je. Tu e mos njof sistemin, vendin, kulturën, gjuhën, për mu ka qenë një sfidë e madhe, ndoshta njëra ndër sfidat më të mëdha të jetës sime. Po për atë arsye tham, jam shumë mirënjohëse që tash po ndërlidhen dhe po rikthehem edhe në media, edhe po rikthehem kur unë nuk e komendu kur shkëputja ime nga media dhe prap do të rifillon me shtetin zviceran, me gazetat, me mediat, ndoshta edhe shumë shpejt, ka qenë diçka e pabesueshme. Gardian de la Culture kosovare. Arbrie. Unë për veti jam rritur. Gardien. Gardien. Po, Gardien. Gardien de la Culture kosovare. Unë për veti jam rritur përmes kritikave. Profesionalisht flas. Ato i vlerësoj shumë kritikat. Patjetër. Mirë, por janë disa gjëra që mu më pengojnë, për shembull. Mua për vete, nuk e di, do ta marrim mendim për Iliazit pastaj, por kam dëshirë ta flasat budallikun tim këtë moment. Shumë kam dëshirë që gjithmonë, jo vetëm ty, po, theksohet kultura shqiptare në përgjithësi jo kosovare. Pra, aty me na përfaqësu komplet vetë jemi ne. Jemi edhe kemi një kulturë sepse në qoftë se funksionojmë vetëm me kulturë kosovare, apo me shtet kosovar, apo me kom kosovar, mas disa viteve na del pa identitet ky shtet apo kjo kulturë. Kupton çysh? Pra ideja është me mujt me funksionu me shqiptare që kena identitet, se sa me funksionu me kosovare mas 100 viteve, 200 viteve, na del sikur flitet sot për shtetin fshin që thonë është pa identitet. Pra, nuk e di jam gabim apo jo. Mund ma dhash një sinjal Ilias se jetu më këshyrë dhe kom qef shumë me ma dhoni, bravo, du shumë, se kom qef me më kritiku në qofë se jam gabim. Mirë por, në qofë se flasim jam kosovar, jam kom kosovar, kulturë kosovare, mas 200-300 viteve e dashur Arbërie, hapit historia, shikohet kosovar, kur ekziston kjo Kosovë, kur e ka marrë pavarësinë në këtë kohë, në këtë vit, po na del pa identitet. Është mirë në pakën në mediat ndërkombëtare dhe mesazhet ndërkombëtare që japim me dhënë kultura albanishe, kulturë shqiptare. Jemi shqiptar, jemi definitiv, po këtu po e shoh kulturë kosovare po e shoh. Do e korrigjojmë, patjetër. Do e korrigjojmë herën tjetër, bravo. Okej, bukur. Një gazetare ka shkruar këtë titël, Po. se zakonisht vetëm e ke dhënë intervistën, ai ka vendosur tani titullin. Jo, se është një diçka Arbërie, bëjmë muhabet tash si në kafe. Është një diçka që unë e mendoj e analizoj shumë. Shoh në për rrjetet sociale, shoh edhe në për ekrane televizive disa njerëz apo personazhe që realisht po tisha unë të kisha diçka në dorë, nuk do i lija. Dhe shumë kujt do i jepja hapësirë me dalë nëpër media fare që këm ngul për të qenë kosovar. Pra për këm ngul për të qenë kosovar dhe këm ngul për të patur kom kosovar. Ideja është, tash i marrash, unë rri dhe analizoj personalisht, them si ka mundësi, gjithë këta që thonë jam kosovar dhe kom kosovar futen për armiqve tanë, jo për shqiptarëve, sepse them këshun tash. Supozojmë që vazhdon
ky kontributi i armiqve për me na shpërnda, me na nda në dy pjesë, me thonë kom kosovar, kom shqiptar. Dhe marrë shembull, unë personalisht mendoj mas 200 viteve kjo gjenerat, nësë jemi asnjë gjallë, mas 200 viteve vjen dikush tjetër, vjen një president i Kosovës tjetër, apo një kryeminist i Kosovës është tjetër, vjen një kryeminist apo presidenti i Amerikës është i tjetër, vjen një tjetër presidenti i armiqve tonë apo kryeminist, dhe siç armiqtë tonë kanë në kushtetut që Kosovën mos me lëshu asnjëherë, mas 200-300 viteve ndron gjithçka dhe këmbgul përsëri me marr Kosovën dhe Amerikës i thot, hey, do njerëz kanë ardhur na kanë zonë tokën tonë. Armiku i thot, tash s'pe jap me emrin, armiku jon, kanë ardhur me na zonë tokën tonë. E Amerika nuk e dim tash kush është mas 200 viteve, 300 vite kryetari atij. E thot kush janë ata? Jon do kosovar, i thojnë vetit jena kosovar. Edhe hapet pastaj historia e kosovarëve, edhe del pa identitet. Pra s'ka identitet, thot ja pa keni drejt, ta vërtet ja pas kanë zonë tokën juve. Merret se ka toka juj. Pra nëse nuk funksionojmë gjithmonë me shqiptar, shqiptarët Kosovës, është shumë e vështirë me ekzistu pastaj. Bëhet fjalë nëse mendojmë gjatë. Po. Nëse mendojmë për momentin, çfarë doni bëni, pa, por me mendu gjatë, është shumë rrezik nëse shkojmë me termin kosovar kom kosovar, është rrezik shumë i madh. Se është pa identitet. Kush thotë unë jam kosovare jo shqiptar, është njeri antikombëtar. Për fat keq gjithmonë kemi pas këto njerëz. Ta o shpirtin, unë kam të bëj tatuazh ty dukur. Deshta mund ndërlidh këto, mos ta harrojmë, kemi një gjuhë, një kulturë dhe një flamor. Jemi një. Kaq. Mirë, po do të ma përfshim komplet Patjetër. shqiptar. Bravo. Ke pyetje marrësh? Çfarë projekte keni plan për të ardhmen përveç këto projekte që bëna muhabet? Ne bashkëpunim me motrat Mustafa, me Shëretën, me... janë shumë të mira, i përshëndes shumë, i kam për zemër shumë. Po Unë nuk i njoh vetëm atë njoh, atë që kena pas në emision. Ma thuj bre, emri, o zot kam më shajt tash, ja harrova. Motrave Mustafa? Sani Mete më thot. Jo mëra jo këngëtarja motrave Mustafa që kena pas në emision më tranova. Sani Mete Krasniqi është e Suarekës. A dhe Sani Mete është? Patjetër. Unë po flas për motrat Mustafa mor. Lule! Lule! Oj, Lule të përshëndesim, Lule në një. Po gjitha janë të mira, bre Suarekës, Ja, gjitha janë të mira. definitiv. Ka shumë këngëtar. Përshëndesim Suarekën. Po, unë ditë këndoj si mësuese, bashkë me nxënës, t'jemi dakord. And Nuk media? mund të marrim gjitha profesionet, media t'i du shumë. Si Oferta e gazetare? parë, A ke mendu mu rikthye edhe herë në profesionin më parë shumë moderatore me bone po gjoki? patjetër, me shumë dëshirë dhe shpirt, se e Denalten kur punon në media për shumë vite, kjo është sëmundje, për sëmundje e shëndosh, mos ta harroj. Është vështirë me Sëmundje lanë. E shëndosh. Bukur. Mirë. Arbërie. Ne kemi shumë për diskutuar dhe për arsye minutazhe na duhet që ta ndërpresim këtë intervistë duke të falendëruar shumë për kohën tënde, duke ta dhënë mundësinë për ta dhënë një mesazh sipas dëshirës tënde për këtë do i zemra ty, apo me përshëndet këtë dushti, apo me dhënë një mesazh sipas idesë apo dëshirës. Jepe se është momenti dhe do kemi kohë edhe hera tjera për të ftuar të flasim për projektet që i ke vazhdimisht. Patjetër, me Do shumë jesh aktivizuar dhe e ftuar çdo herë dhe s'ka nevojë me të ftu. Prej sot ti e ke ftesën veç na thu, hey, kam këtë projekt. Ftesën ndoshta edhe bashkëpunimin. Edhe bashkëpunimin Patjetër. Bukur. Unë fillimisht ju falenderoj juve, jeni të mrekullueshëm, shikueshmërinë e keni gjithka. Dhe gjithashtu televizionin 21, gjithë kosovarët, shqiptarët, më falë. Të gjithë, Kosovë, Shqipëri, Bujanovc, Preshev, diasporën tonë të këndshme. Dhe jemi me fat që jetojmë në Zvicër, do të punojmë, veprojmë dhe mos të ndalemi, pasi që e ardhmja është e sigurt, në duar të sigurta. Shumë bukur. Shumë faleminderit për teje, faleminderit për kontributin që bën edhe për punën që vazhdoni të bëni edhe sidomos edhe punën fisnike duke dhënë mësimin e gjuhës shqipe tek nxënësit shqiptarëve në Zvicër. Mos të harrojmë që e kemi obligim morale. Bravo qoftë. Kudo që jemi të tregojmë nga vim, origjina. Bravo. Më vjen shumë mirë, e përshëndesim me duar trokitje dhe me big up Arbëria Elçani Vranovsi nga Folk Shqip Show sot.